Këtu të një gjerë për i cili do të akatë një djallë i vogël 7 vjeqarë. Për unë asë me shpë. Mos ja bërë ashtë të se do të kapë. Të ha. Anda, që këtë është i për të vërë vërë kërështë? Lëshoja! Me rëndor! Ma, së të kata kësh! Gëzën që të me kapse e kopi. Você capa. Ei, como te digo, grito sem tua. It's my little mal pitch. I cili të sëndmon dhe mundë të deshës. Aja të hajde kënd. Apo në një në duar ose në ikon tjetër. Kështu gjep për gjepmit është shumë rëzik për me përdor. Është shumë rëzik dhëtë me kopi ka dole. Po në fakt se këtë djali e kopi shumë shpejt dhe jazur i frimin. Tash kjo është një gjerpër i cofur. Ja, shikojni. Ja, që shikojni, është i cofur. Gjesa pak ma ka, ma ka në qitë, ma ka ishe. Ajë, të shkojnë me një... Bërë shumë like, subscribe, këtë gjerpër që e mëte, me në që ka përshirë videa. Po, është të rëzikë shumë e mi gjerë, me përshomë obo që e mi tonë.